Mos e hidhni më, lëngu i turshive trajton këto sëmundje mjaft të përhapura. Kastravecat janë ndër dhuratat më të mrekullueshme të natyrës. Ky frut është shumë i rëndësishëm për ushqyerjen tonë. Po, kastraveci konsiderohet frut sepse vjen nga një lule që përmban farat e bimës. Ekspertët të cilëve u referohemi kanë listuar përfitimet që i vijnë organizmit duke ngrënë një kastravec në ditë. Ekspertët thonë se Konsumi i kastravecave do ju ndihmojë që të jeni më të hidratuar pasi përmban një përqindje të lartë të ujit. Ngrënia e kastravecave do të ndihmojë në detoksifikimin e trupit, në përmirësimin e peshës trupore, frymëmarrjen e freskët dhe më pak stres. Ekspertët këshillojnë lëngun e kastravecave turshi të përgatitura vetë në kushte shtëpie për të marrë përfitimet më të mira për organizmin. Një ndër to është edhe kundër tensionit të ulët dhe problemeve të ngërçeve muskulare. Ndaj, kastraveci cilësohet si një nga produktet më të mira, të cilat duhet t'i keni pjesë të ushqyerjes tuaj.